Emocione mall dhe kujtime që sfidojnë kohën. Kështu mund të përshkruhet atmosfera e përvjetorit të 55 të maturës së gjeneratës së 8 të gjimnazit të Gostivarit, të cilët u mblodhën sërish bashkë për të kremtuar rrugtimin e tyre 5 dekadash e gjysmë. Në hapje të aktivitetit, përfaqësuesi i gjeneratës Zyra Plimani kujtoi se gjenerata numëronte 56 maturantë të ndanë në 2 paralele, ndërsa me 1 minutë heshtje u nderuan ata që nuk jetojnë më. Ai theksoi se kjo gjenerat kanë nxjerrë profesor, doktor shkence, mjek, gjykatës dhe figura të tjera të shuara, duke cilësuar atë si një nga gjeneratat më të suksesshme të gjimnazit. Mirë se erdhët në këtë kremtim të quajmë të 55 vjetorit të maturës, gjeneratës 8 të maturantëve. Përshëndes në fillim profesorin Daud Karimani, mirë se erdhët. Jemi mirë njohës. U përshëndes juve, shok dhe shoqe, zonja dhe zotrin, mirë se erdhët, dhe dëshiroj që të kalojmë bukur, të shihemi është me rëndësi, të bisedojmë, të evokojmë kujtimet e kështu me radhë, kështu që gëzohem që në këtë numër jemi të bu që të kremtojmë edhe të shikim. Unë disa fjalë vetëm hyrë se, si që dini, na ishim 2 klasë, ashtu, 4 dhe 4-5, sa të kujtohet, grupi gjykësor dhe grupi shkencësor. Grupi gjykësor kishim 40 nxënës, grupi shkencësor 16. Do me thanë, dikun 56 nxënës maturantë. Pre atyne të ndjerë kemi 17 deri tani, me thanë, 56 ngelin dikun 39, si mbas matematikës. Kështu që spari ju lutem me 1 minutë heshtje të japim nder të ndjerëve. Lavdiu qoftë. Amin. Njëri nga organizatorët e takimit, Xhemail Ajdari, tha se gjenerata ka ruajtur lidhje ndër vite dhe ka vazhduar të organizojë takime periodike që nga diplomimi. Sipas tij, mbi 30 nxënës të kësaj gjenerate kishin përfunduar fakultetin, duke dëshmuar përkushtimin ndaj arsimit dhe suksesit profesional. Po ne sot, si e shihni, e festojmë 55 vjetorin e maturës. Kena kry në këtë gjimnaz, nuk ishte kjo ndërtesë e reo, tash jena këtu, edhe jena një gjenerat kompakt. Dhe më thonë, gjenerata jo numëron të mbi 40 nxënës, prej atyre, më mrok një për fjallë, ama ndikun mbi 30, e kena kry fakultetin në atë kohë. Më thonë, njife si gjenerat kompakte, edhe ne vazhdimisht e kemi festu maturën. Do më thonë 10 vjetorin, 81-shit, ishte një situatë shumë e vështirë, por ne e boa. Pastaj 91, 2001, e kështu me radhë, do më thonë prej 2001-shit e këndej fillon çdo 5 vjet, atash kena fillon çdo vjet. Takojna, jo këta në takime rasti, evokojmë mendime, kalojmë shumë bukur, ne kena qenë mjaft të afër njëri me tjetrin, edhe jemi mjaft kënaqur për kësaj situate, edhe këtë shëndet që e gëzojmë momentalisht. Hajdari përcolli edhe një mesazh për të rinjt, duke bërë thirrje për disiplinë më të madhe në shkollë dhe në familje, si dhe për luftimin e dukurive negative që prekin rinjin. Edhe punët që detyra që i kërkon shkolla duhet jenë përpikt, edhe në shtëpi kur dalin, edhe kur vinë duhet ta dinë. Familjarët duhet ta dinë. Fëmijët kur dalin prej shkolle dhe kur kthehen prej shkolle. Familjarët duhet ta dinë. Kur e kanë orarin e mësimit duhet ta dinë familjarët. Kur del me ndonjë shok, ta ketë kohën e caktuar. Ka disa devijime ke rinia tash. Mund ta kuptoj unë për shembull mas orës 12 vije fëmia 15-16 vjet. Tash ajo është ndoshta është edhe problemi kohës, ama koha duhet luftohet. Devijimet duhet luftohen shoqëni. Mësuesi Muamer Mehmeti e përshkroi takimin si një moment të mbushur me nostalgji,
duke theksuar se gjenerata e tyre ka ruajtur kompaktësinë dhe miqësinë për më shumë se 5 dekada. Ai shprehu shqetësim për sfidat me të cilët përballet rinia e sotme, duke apeluar për më shumë kujdes nga familja dhe shoqëria. Nostalgjia është me rëndësi, nostalgjia për të kalumen. Unë më shumë lot bëj kur i takoj shokët se sa mendoj lot gëzimi, jo ashtu lot. Pa jo ka qenë gjenerata më e fuqishme, më e fortë në gjimnaz. Më e forta gjenerat, edhe atë kompaktësinë e ruajnë sot e kësaj dite. Besojmë me Zotin para, tashtim edhe ndonjë vit ta mbrojmë 60 vjetorin e maturës, po në qoftë se ka nevojë 70 vjetorin e të tjerë. Për këta nxënësit tash jemi të pakënaqur. Nuk kanë kontroll familjare sa duhet. Derisa fëmia gjatë tanë natës rinë e ditën flen, unë nuk e di se çfarë suksesi mund të arrijë. Kam frikë se gjeneratat do na dalin analfabeta krejt. Me keqardhje e them, ne kemi fëmijë gjithë, po shiqir Zoti i ka pa e gjenerata më herët, kur kishte punë, kishte interesim, ata shon shpaksi. E vështirë kjo ka. Në këtë përjetor mori pjesë edhe profesori Daud Karibani, i cili kujtoi se kjo ishte gjenerata e parë me të cilën kishte nisur punën si mësimdhënës në vitin 1966. Ai vlerësoi ish nxënësit si njerëz të suksesshëm që kanë dhënë kontribut të rëndësishëm në Gostivar dhe më gjerë, duke i ftuar brezat e ri të ndjekin shembullin e tyre përmes punës dhe dijes. Po këto janë gjëra që duhet të mbahen mend, edhe mbahen mend, për shkak se mosha kur keni qenë ju në shkollë të mesme është mosha për afërsisht e pjekura, prandaj quhet edhe provimi i maturës, shpeshherë quhet provimi i pjekurisë. Shoqërinë që e keni pas në shkollë të mesme, në shkollë fillore keni pas, por ajo ka qenë në nivel të më të ulët edhe kurse kur keni shku në ato që kanë shku në fakultet, atëherë shoqëria ka qenë e ngushtë shumë. 2 vete, 3 vete, kështu me radhë. Këtë shoqëri edhe mundëson që ju e keni mbrit ta festoni së bashku, edhe kështu ta si traditë ta bani ta festoni. Nuk do t'jetë ma ndoshta profesori do të inshallah, dhe një tjetër ju t'jeni shëndoshe mirë, ajo është punë e Zotit edhe nuk ka shka. Është një gjenerat me të vërtet, kur ka organizim, ajo ka edhe bereqet, që i thuhen në popullorëshe. Ndërkaq doktor Ali Ajdargashi e cilësoi ribashkimin pas 55 vitesh si një privilegj të rrallë, duke theksuar se gjenerata e tyre kanë nxjerrë intelektual dhe profesionistë që kanë lënë gjurmë në shoqëri. Ai u bëri thirrje të rinjve të duan shkollën, librin dhe truan miqësitë e krijuara gjatë viteve të shkollimit. Jemi një generat shumë kompakte edhe kemi festuar çdo 5 vjet. Për vjetorët, do të thënë 5 vjetorin e çdo mature, edhe sot jemi në 55 vjetorin e maturës. Generata jonë ka qenë një generat shumë e dalluar, unë them lirisht se prek 38 nxënëse sa kemi pas në fillim, gati 95% janë me fakultet, doktoratura, doktora shkence, politikan, gjykatës, direktora, edhe tjerë, kështu që edhe fëmijët e atyne sot e kanë vazhdu traditën dhe janë një generat mjaft produktive për shoqërinë e sotme për rrethin e Gostivarit edhe në mbarë Maqedonisë. Mu më vjen shumë mirë që sot jemi mbledh krejt këtu edhe i përshëndesi të gjithë, veçanërisht e përshëndesi profesorin Daud Karimani, i cili na ka dhënë mësim dhe na ka nderuar çdo herë. Sot na ka nderuar, kanë erdhur prej Amerike, Imer Mehmedi, kanë erdhur prej Austrie, Ademi, kanë erdhur prej Zvicre, Murati, edhe kanë erdhur prej Italie, shoku Imerli, kështu që gjithë jemi bashku sot edhe veçanërisht i përshëndesi 2 femnat cilat i kishim në klasë, Seferien edhe Niatën. Unë mendoj që derisa të jemi gjallë do ta vazhdojmë këtë traditë edhe shpresoj të jemi shëndoshe mirë dhe ju dëshiroj gjithë shëndet, lumturi
edhe jetë gjatë. Njëra nga pjesëmarrësit kujtoi me nostalgji vitet e gjimnazit, duke vlerësuar miqësitë e sinqerta të asaj kohe dhe duke theksuar rëndësinë e arsimimit dhe fuqizimit të vajzave në shoqëri. Ne arritëm 55 vjetorin ta festojmë këtu me kolegët, shikyr kretat jemi mirë, e qaqë. Faleminderit për respektin na nderojnë, na fkatën. Të gjithë një zëri porositën nxënësit e ri që të jenë më të disiplinuar, të bashkëpunojnë me prindërit dhe t'i përkushtojnë librit duke u larguar nga devijimet e kohës moderne. Sipas tyre, vetëm dituria është drita që garanton të ardhmen një kombi. Me shtrëngime duash, përqafime dhe premtimin për t'u takuar sërish vitin ardhshëm, kjo gjenerat dëshmoi se vitet janë thjesht numra kur miqësia është e sinqertë.